Shqipëria mban shpresë në 15 dhjetor Këshilli Evropian vendos të jap një shans ekstra. Pavarësisht se deri në 2018 për shkak të zhvillimeve të brendshme në Union, është vendosur të mos ketë asnjë vendimarrje në drejtim të antarësimit, qeveria shqiptare synon mbështetjen e vendeve antare në Këshill për kërkuar një raport të ndërmjetëm gjatë 2017-s. Do të jetë ky dokument që do të vendos një notë për zbatimin e vettingut dhe ndoshta një datë për hapjen e negociatave. Duke qenë se Komisioni Evropian është shprehur se nuk do të ketë një raport jo vetëm për Shqipërinë, por për gjitha vendet aspiruese në vitin 2017, ekziston një mundësi ku vendet anëtare mund të kërkojnë Komisionit një raport të ndërmjetëm për të parë dhe ecurinë e procesit apo të zbatimit të ligjit të vettingut, që është një nga kushtet bazë për çeliën e negociatave me Shqipërinë. E sapo kthyer nga Gjermania, ku qeveria shqiptare mori mbështetjen e Angela Merkel, ministra e Integrimit Klejda Gjosha sqaron se zgjedhjet nuk janë kusht për hapjen e negociatave ndaj ndarësimit, vettingu po. Kjo do të thotë që gjithçka tani më varet nga ecuria e ligjit vettingut dhe sa më shpejt të zhbllokohet ky ligj dhe të nisë zbatimi i tij, aq më parë Shqipëria do të mund të çelë zyrtarisht negociatat për antarësim. Zgjedhjet nuk janë një kusht, por janë një kriter që të gjithë vendet duhet plotësojnë. Në fund të mbledhjes në 15 dhjetor, Këshilli Evropian del me një dokument rekomandues që duhet votohet në të gjithë parlamentet e vendeve të Unionit. Në këtë dokument mund të propozohet dhe raporti ndërmjetëm për Shqipërinë gjatë 2017-s.